Sekretari i Partisë Socialiste tregon kush është gjëja vetme të cilën Rama nuk do të negocioj. Sekretari për mediat me Partinë Socialiste, Alfred Peza, deklaroi për mediat se mesazhi i CDU, CSU i është drejtuar klasës politike, por shtyrja e zgjedhjeve nuk është opsion. Megjithatë, ai ka shtuar se Rama ka deklaruar se në tryezën me Partinë Demokratike mund të hyet pa parakushte, por 30 qershori nuk negociohet, pasi është në dorën e kushtetutës.